Ngujohet brenda kioskës së gazetave një familje katërëntarëshin nga qyteti Librazhdit. Shkak për të është bërë lajmërimi për prishjen e kioskës nga ana e bashkisë së këtij qyteti. Sot ishte parashikuar nga Inspektorati Ndërtimor i Qytetit për ta prishur kioskën e gazetave në qendër të qytetit, por familja Rrupli është ngujuar brenda. Me shishe benzinë në duar, katër anëtarët e familjes, kryefamiliari Aqif Rrupli, së bashku me gruan dhe dy fëmijët, thonë se do të vetëdijen brenda kioskës. Ky ishte momenti më kritik i jetës time. Domethënë nuk kisha rrugë tjetër, nuk kisha ku të shkoja. Ku më tregoni ju një mënyrë jetese dhe unë jam gati të tërhiqem. Unë nuk jam kundër shtetit. Po të isha kundër shtetit nuk paguaj taksa. Nuk bëja asgjë. Si po tash i vjen dhe mbrapa me në 2014 kjo ishte tokë shtet. Vjen i fuqishmi dhe e blen dhe e do të pastër këtë. Se unë jam çiban këtu do i prish punë, shumë punë atyre. Po pse marr kryetar? Mos postonë i vend tjetër se buk do ta. 3000 lekë. Ja e shifni vetë sa gazeta kam dhe. Atëherë më thoni, letë më thot një zëvënzi kryeministrit, që ti i gërë zëtni se ke drejt dhe unë fjallën e shtetit e kam liqë. Nuk kam zynë e herë regula shtetit, nuk kam zynë. Aman, që të talën këto me mu, se këtu i qytet Librazhdit e gaboj kryetari bashkis një pem një punëtor para zgjedhjeve. Po familjen time u kujtuaj që jam pa bukë. Rrupli pretendon se ka dokumentacionin e rregull për kioskën, ai kërkon anullimin e vendimit ose spostimin e kioskës në një tjetër vend. Ndërsa pas situatës së krijuar, bashkia ka vendosur që të shtyjë shembjen e objektit.